Si ku do në Shqipëri dhe në Librasht, emigracionit është në shifra të frikshme dhe të rinjtë po largohen ditë për ditë pasi nuk ka mundësi punësimi dhe alternativa. Mesazhi im për të rinjtë shqiptarë është që ta shohim Shqipërinë jo vetëm si vendlindjen tonë, por si një potencial e cila me kontributin dhe me vendosmërinë tonë mund të lulëzoj. Mos e braktisni rënjët tuaja. Ne në organizatën tonë kemi munduar të sjellim modele që kanë funksionuar në Ballkan për të krijuar punë të gjelbra dhe duke përdorur lumin shkumbin. Për shembull, të gjithë fshatat që lagë lumin shkumbin për të zhvilluar agrokulturën dhe shumë të rinjtë të marrin iniciativa për të ndërtuar dhe ato firmat e tyre dhe të marrin zazavatet produktet që sjellin ata në tregun e Librazhit, që ushqimi të bëjë kilometrin zero. Ne punojmë me programe komunitare dhe vullnetare për të ndërritur ndërgjegjësimin ndaj natyrës, sepse natyra dhe njeriu duhet të jenë në harmoni me njëra tjetrën. Për të zhvilluar ekonominë e zonës, duhet dhe një ndërgjegjësim dhe një qasje suportuese për nismat komunitare.